Një aksident tragjik në autostradën e Piacenzës i ka marrë jetën një tëriu shqiptar. Detar Tali Muça, një 26 vjeç i njohur në komunitetin e futbollit amatorial në këtë provincë në Itali, është ndarë nga jeta pasi makina me të cilën udhëtonte u përplas me një makinë të tonazhit të lartë. Mes fushori i cili kishte luajtur me skuadra të ndryshme në kategoritë amatore të futbollit italian, së fundmi me sale, Muça ishte një shofer në punën e përditshme për një kompani në Tortona. Mjeti me të cilin ai udhëtonte u përplas me një kamion të mërkurën në dark dhe ai u transportua me urgjencë në spital në Parma, ku për fat të keq nuk ja doli që të fitonte ndeshjen më të rëndësishme. Një lajm që na ka trishtuar shumë. Kemi mbetur pa fjalë të gjithë, tha për mediat italiane drejtori sportiv i Sale, Alberto Del Conte. Futbollisti shqiptar luante për këtë skuadër prej 3 vitesh, ndërsa më parë kishte luajtur edhe për Dertona, San Giuliano Nuovo, Garbagna apo Audax Orione. Të gjithë këto klube e kujtuan sot me mesazhe në rrjetet sociale.